mos të arroni të në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Mëngjisi më më ishën të pastron trupin nga toksina dhe ndimon në rëni në pesh. Më është vakti më i rëndësishëm i ditës, duhet të konsumoni ushime më të shëndechme gjatë kësaj kohë, jasë si të përgatisi një më të shëndechme për ju dhe familjen tuaj. E rëndësishme është që mund të përgatitet shpejt dhe letë për bërësit, dy luk gjele bëllgur, një filxan kos me pak ndyr, 250 ml, një luk qaj plur kakao, një luk qaj fara liri, rreth 5 dhe në 7 kumbula. Përgatitja vendosni një kumbulat në një tas dhe hit një rreth 100 ml uj të valjë si për tyre, Mbulojë një tasin dhe lërë një kumbullat të qëndrojnë ashtu për rreth 10 minuta. Merni një tas tjetër dhe hidhni bolgurin, kakaon dhe farat e lirit, shtoni edhe kostin duke i përzirë të gjithë për bërësit bashk. Me kujdes, prisni kumbullat në sopat të vogla dhe i shtoni tek përzirja. është mirë të përdorni një shtrydhese në këtë rast për të formuar një form pureje. Përzirjen e përgatitur e ruani në frigorifer dhe konsumoni gjdo mëngjes do të vini re rezultate fantastike si në pastrimin e trupit, largimin e toksinave, ashtu edhe në humbjën e kilogramëve të tepërt. Mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.